Emisari i Britanisë së Madhe për Ballkanin Perëndimor ka qëndruar gjatë ditës në Kosovë. Ai pati takime me krerët e institucioneve në vend, të cilat i quajti konstruktive. Ishte takim konstruktiv. Ishte kënaqësi të takoj të dy, presidentin edhe kryeministrin. Piç shtoi se kanë biseduar për çështjet e sigurisë në rajon, e të cilat prekin edhe Kosovën. We talked about all the regional security issues. Kemi folur për të gjitha çështjet e sigurisë në rajon dhe që kanë rëndësi për Kosovën. Jemi të përkushtuar si qeveri që të mbështesim Kosovën në integrimin e saj euroatlantik. Pas takimit përmes një komunikate, presidenti Avjosa Osmani u shpreh se gjatë bisedës me emisarin britanik ka theksuar se Kosova është të përkushtuar ndaj dialogut me përfundim njohjen reciproke. Ndërkaq, kryeministri i Kosovës Albin Kurti thot se Parapiç shprehu qëndrimin e tij që dialogu si proces duhet të respektoj barazinë e palëve. Emisari britanis për rajonin të premtën përfundon vizitën në Kosovë pas takimit me partitë opozitare. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.